I kthehemi në studio pas reklamave, por gjatë gjithë ditës së sotme ju kemi dhënë shumë oferta, shumë informacione e tani është momenti të ndalemi në një produkt të ri në tregun shqiptar, i cili do t'ju shkurtoj kohën për të dobësuar dhe për të ndjerë fit. Në fakt, të gjithë kemi ëndrruar në jetën tonë që të dobësohemi duke ngrënë çokoladë, Choco Slime bën shumë mirë këtë punë, duke ju dobësuar thjesht duke shijuar, ku ka më mirë se sa kaq. Ilda është në studio me ne, Ilda mirëseerdhe. Mirëseerdhe. Do na tregoj Ilda se si funksionon gjithçka, ose do të na tregoj Ilda sekretin e elegancës së saj. Po, Choco Slim. Okej. Po, ç'u mund të themi për Choco Slim? Choco Slim është një produkt 100% bio, i cili përbohet nga çokoladë natyrale. Po, nga ta shohim. Kemi dhe ekstraktet e 6 bimëve, të cilat na ndihmojnë në tretjen e ushqimit. Ndërto kemi aloe verën, që dihet, domethënë, është efektet e jashtëzakonshme që ka aloe vera, nuk diskutohet. Kemi radiola rosea, e cila ndihmon në të, domethënë, ngren nivelin e libidos. Okej. Kështu që ka edhe përmbushtuar, mirë. Apo gjë? Kemi ganodermën, e cila na tendos lëkurën. Po. Mbas, domethënë, të gjithë ne, mbas dobësimit, kemi pasur probleme me lëkurën. Gjithmonë është ai problem. Prandaj nuk dobësohem, unë se kam frikë se mos mbaroj lëkurë. Ja, pra. Kemi ganodermën, gjithashtu kemi gojakun, i cili si thuin, deri në lëngjet e po, si të lëngjet e barkut, stomakut, trupit, dhe deri në 200 më shumë se masa vetë. Është jashtëtitë. Wow. Të thithi është zakonisht shumë. Gjithashtu kemi goji berin, i cili ka efektet dobësuese. Pa diskutim. Në fakt ne duam të ndalemi tani tek pjesa e përdorimit. Duam të dim se si përdoret Choco Slim, pra si mund ta pim, si mund ta konsumojmë, sa pesh humbet. Tani themi një herë çmimin. Dhe ofertën e ditës së sotme. Mirë, ndërrem, jam dakord. E themi. Ju mund të merrni 2 Choco Slim në vlefën 6000 lekë të rinj ose 60000 lekë të vjetër, ndërkohë që nëse keni dëshirë të merrni vetëm një, mund ta merrni atë për 4000 lekë të rinj ose 40000 lekë të vjetër. Pa. Kemi ofertë, 2 oferta sot. Sipas dëshirës mund të përzgjidhni ju. Në ditë normale çmimi është rreth 200000 lekë të vjetër, 20000 lekë të rinj. Kështu që përfitoni gjatë minutave në vijim, vetëm në shtëpinë tonë vjen ky produkt për herë të parë. Tani na tregu mënyrën e përdorimit sepse shikoj që ke vënë në tryez një filxhan çaji me qumësht të ngrohtë dhe një filxhan çaji me qumësht me ujë të ngrohtë. Atëherë, e gjithë ideja është që ne marrim një lugë çaj, masat janë me lugë çaj. Po, Choco Slim. Dhe e përzijm me ujin. Por, duhet kemi parasysh që duhet ta konsumojmë, do me thënë, sa më shpejt, sepse në momentin që kalon 2 minuta ose diçka e tillë, Choco Slim fillon bëhet gjel. Sepse supozohet që në këtë periudhë jetë brenda stomakut tonë, edhe duke u bërë gjel, na jep atë idenë e ngopjes. Kështu që duhet ta konsumojmë direkt. Që gjelit jetë brënda stomakut. Pra, praktikisht, ma e sa kuptoj unë, nga gjithë kjo është që kjo pije, duhet pjetë nxehtë me një herë, më pas, gjithë përbërja e saj shkon në stomak, duke veshur muret e stomakut me këtë gjelin i cili e ngushton hapsirën brënda. Tani po bëj, nuk e di, nëse e kam gabim më thua jo, në këtë loj forme kam përshtypjen unë funksionon, ngushton hapsirën dhe ti detyrimisht nuk është se nuk ha, ha, por ha më pak. Jep efektin e ngopjes, ajo kryon, jep efektin e ngopjes dhe ti nuk han shumë, sigurisht që do hash. Konsumohet gjysmore para se ne të ham, dhe gjatë gjithë kohës që ne e përdorim, do të vëmë re fillimi i humbjes peshës. Po, fillon, no? Por kemi deri në 5 kg për 10 ditë. Si 5? 5 kg. Tani flasim për 5 kg në humbje të shëndetshme. Po, po, absolutisht. Duke pasur parasysh dhe përbërjen e produkteve që janë organike, janë çajra. Janë bim që përdoren 100% bio. 100% bio dhe të cilat nuk kanë efekte anësore nëse përdoren në masën e duhur. Sa duhet të përdorim ne? Atëherë, nga ky çaj, duhet të përdorim një kuti apo dy kuti? Ne mund të përdorim deri në 2 kuti, do me thonë që na shkon diku te një muaj. Te një muaj, 3 herë në ditë. Po, 3 herë në ditë, por më pas ne duhet bëjmë 2 muaj pushim, sepse trupi ka nevojë që të bjerë, do me thonë të themi, të bjerë pushim, të qetësohet.
Sepse më shumë do të fillojt na... Pa tjetër, efekti mund të kthehet në të kulë, shtu që... Çdo gjë më mas. Absolutisht, mesi edhe për produktet më të mira dhe më me vlera ushqyese ushqimore, edhe në këtë produkt i cili është me përmbajtje bimore, sigurisht që duhet të ketë parasysh masa, sepse edhe duke ngrënë, duke pirë të njëjtën gjë çdo ditë, sigurisht që mërzitemi. Që mund ta ndryshojmë. Por nëse doni të dobësohen deri në 5 kg për 10 ditë. Për 10 ditë ju mund të përdorni Choco Slim. Ka një shije shumë të mirë. Çokoladë. Vjen aroma domethënë çokoladës, mund ta tresni atë në qumësht, por edhe në ujë të ngrohtë. Mirë. Mënyra e përdorimit është para çdo vakti, gjysmëore para çdo vakti ka efektin e gopjes. Është shumë e thjeshtë dhe ti nuk je detyruar të hash shumë. Kjo është e gjitha. Nuk ka sheqer në përmbajtje, ka vetëm bim. Tani mos harroni që është një produkt britanik. Një herë para, kjo që sigurisht jep edhe siguri për cilësinë e këtij produkti, një produkt i cili ju dobson 10 ditë mjaftojnë për të rënë 5 kg, dikush vetëm 5 kg ka nevojë të bjerë në jetën e vet. Jo unë. Gjithsesi mund ta përdorni 3 herë në ditë, nuk ka asnjë problemi, por mos harroni faktin që duhet të bëni një pauzë pas përdorimit të dy prej këtyre mbajtësve. Pra, masës së dy të Choco Slim, do bëni 2 muaj pushim që më pas të rifilloni e të vini sërish në peshë. Ama duhet të kenë kujdes disa kategori njerëzish. Personat që kanë probleme me zemrën, pra sëmundjet e zemrës, personat që kanë diabet, gratë shtatzën, nuk duhet ta përdorin. Absolutisht, edhe fëmijët. Nuk duhet ta përdorin këto kategori njerëzish, pra fëmijët, gratë shtatzëna, njerëzit që kanë probleme me sistemin kardiovaskular dhe diabetikët. Nuk duhet kategorikisht ta përdorin këtë produkt. Ama ne të tjerët ta përdorim që të shkemë të, sepse efekti është i menjëhershëm. Imagjinojini vetë, nuk lodheni në palestra. Shkoni, bani dieta të tepruara. Po të kombinohet dhe me ushtrime në palestër, pastaj keni një rregull perfekt, jeni të përkujdesur maksimalisht për trupin dhe organizmin tuaj. Themi edhe një herë ofertën e ditës së sotme. Nëse keni dëshirë të merrni një kuti me Choco Slim, një pije shumë e shijshme, është e këndshme edhe për të konsumuar. Mund ta merrni edhe në formën e çajit, do ta merrni për çmimin 6000 lekë të rinj apo 60000 lekë të vjetër. Nëse do të merrni, nëse do të merrni 2, në fakt e merrni me çmimin 6000 lekë të rinj ose 60000 lekë të vjetër. Nëse merrni vetëm një gjatë ditës së sotme, e merrni për vleftën 4000 lekë të rinj ose 40000 lekë të vjetër. Po ku ta marrim numrin e telefonit? E themi. Atëherë, 045 60 10 40. Shumë mirë. Ky është numri. Edhe një herë përdorimin që e hedhim në ujë të nxehtë. Në ujë të nxehtë, gjithashtu edhe në qumësht. E bëjmë edhe provën. E bëjmë edhe me qumësht. Se dikush nuk ka dëshirë të pijë ujë të nxehtë, pijë qumësht dhe në qumësht të mund ta përdorni. Ja, e nisni ditën mbarë në këtë lloj forme dhe jeni të sigurt që ka për dhënë efekt gjatë të gjithë ditës. Deri në drek do keni konsumuar shumë pak duke ju detyruar që të bini në peshë, të humbisni kilet e tepërta dhe duke përthitur ujrat e tepërta që trupi ka gjithmonë tendencën, sidomos për njerëzit që marrin shumë krip, kanë tendencën për t'i marrë. I eliminoni të gjitha këto duke e përdorur 3 herë në ditë, gjysmore përpara se të konsumoni vaktin tuaj, ose me ujë, pra në formën e një çaji, ose me qumësht, në formën e një kakaoje. Po, nuk ka efekte anësore përveç kategorisë që ne përmendëm, se zakonisht dobësimet e shpejta shoqërohen me rënien e flokëve me anemi, nuk ndodh duke qenë se ka një përmbajtje të produkteve bimore siç janë aloe vera, gojiberi e shumë produkte të tjera që na bëjnë mirë në fakt për organizmin. Përdorimi është ky, themi edhe një herë ofertën e ditës së sotme. Nëse do të merrni një kuti me Choco Slim, e merrni për çmimin 4000 lekë të rinj ose 40000 lekë të vjetër. Nëse do të merrni 2 gjatë ditës së sotme, e merrni për çmimin 6000 lekë të rinj ose 60000 lekë të vjetër. Në numrin e telefonit i lëra juaj edhe një herë 065 60 10 40. Tani duhet telefononi sepse nëse doni të vini në peshë, duhet telefononi se s'bën, sepse edhe koha po mbaron dhe duhet të përfitoni patjetër nga kjo super ofertë, nga ky produkt i cili ndihmon shumë njerëz të cilët e kanë pamundur të pijnë peshë. Ka njerëz të cilët vuajnë nga mungesa e vullnetit për të rënë në peshë. Në këtë rast mund të vini në peshë thjesht duke konsumuar një çaj të ngrohtë me këtë përbërje ose një qumësht të ngrohtë. Gjysmore para vaktit. Thjesht një çaj që ju parandalon të hani sasi të mëdha të ushqimit. Ka efektin e ngopës, kështu që ju do ta keni më të thjeshtë të humbisni kilogramët e tepërt. Faleminderit që qëndroni me ne. Faleminderit. Faleminderit Ida.
Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpin Tonë. Përshëndetje, unë jam Albani nga i njëjtë emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel, ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, duhet të klikoni këtu.